Një ngjarje pazakonshme ka bërë bujë në Tetov dhe rrjetet sociale. Kamerat e sigurisë kanë kapur djevon pas dite në ora 17:58 në kohën e namazit të jacis në xhamin e pashës në Tetov, një hajn duke vjedhur bicikletën. Vjedhësi është filmuar nga kamerat e sigurisë se si vjedh bicikletën e një personi që kishte hyrë të falet dhe ka ikur në drejtim të gjimnazit, kurse më pas nuk dihet se nga cili drejtim ka shkuar. Rasti është paraqitur më njëherë edhe në polici dhe po punohet për gjetjen dhe kapjen e vjedhësit. Ngjarja e këtill është komentuar në forma të ndryshme, megjithatë ka prej tyre që apelojnë që radhën tjetër kur të shkojnë në xhami të kenë kujdes ku i lën bicikletat.